ka njësoj të gjitha një racë? Shumica dominon Holstein, Holstein Gjerman. Gjerman. Po, tjerat janë Holstein i kryqëzuar, lopët që ka pas babi, fermën e babit, për para se të menagjoja unë, i kryqëzuar me Holstein. Kurse... Pas të dhe qingja? Po, kemi pak, sa për këshu... Për hobi, jo, thjesht për hobi, sërse... Për të plëcu po, nuk ja di fare, nuk ja di më pjesës imtave, baktit të imtave. Ani jemi në rënje, se nuk janë më pleja. Pleja në i themi kur janë në lindje. Tre mujë është në parë, që lo parë është në plej, ka rendimentin e qumshit. Ndërsa tani jemi pak në ullje, në rendiment, në sasi. E dërzojmë në... Qëfar bëni me qumshin që... Po, e dërzojmë në bagjo, vim bagjoja, në tank, e ruajmë në tank, gjatë ditës, dhe... Sa e mërë bagjo, sa le kjo mërë? Atëherë, na i kanë hullur gogja, qumshin, edhe nuk e di në qëfë se arrin të hullin prapë. Thjesht këthehemi aty ku ishim për para 2 vjetësh, si fermer, jo vetëm unë, të gjithë fermeret e tjerë. Ti bje sa është litri sa? Për momentin 650 lek, dhe në kemi pas 700 lek, 730 lek, por fillojnë tani menaxherat e fabrikave, na bëjnë atë, na bëjnë mujore, sësa ka rënë mistri, sësa ka rënë gruri, sësa ka rënë soja, këshu që edhe qumshit do të hullet. Por nuk logarit fare gjërat e tja, nuk logarit kostet e tona, lëre punën, se puna jonë familjarisht nuk logaritet, s'logarit punëtorët, nuk logarit naftën, nuk logarit asë gjë tjetër dritat, asë gjë. Ndërko, një punëtor që ti merë për të të ndihmuar, për ti mjelë, për të kujdesur, për lokët, sa e paguar? Atërë, punëtorët, për shumë, punëtorët sezonal, pa 25.000 lek, 30.000 lek, dita nuk të vinë. Për shumë, do ngrit, dëngjët e fermës, pa 400 lek, një dëngë, po në kam 8.000 dëngje, 9.000 dëngje, 9.000 dëngje, për 400 lek, që e ngrit punëtori, po lidhjen, që do bëhet lidhja, po transporti. Kërë që bagjot, fabrikat, nuk i bëjnë këto logarit, bëjnë logarit në vetën fund fare se sa merë fermeri. Edhe kështu që na i kanë ullur qumshin, me këto lojë, qmimi, që e kanë tani, ne dalim kështu. Jek. Po, jek. Një ndër fermat që ka qënë dhe si shumica e fshatarve që i kanë hequ. 80% e fshatarve i kanë hequ. Unë jam... Si të thëmë, jam zvarrit dëri për para 2 vjetë është i këshim atë shmemin. Do thushti pse, maja fermën, puna babit, mundi jonë. Tu në të zonë, ka fermat të tjera si ty që i menagjojnë, që kanë lopë dhe shesin që mështet? Dë, është vetëm një ferme ma dhe në Grabjan, edhe unë jam këtu. Nëse një ditë, Eda, kjo punë nuk do të eci, si do të eci, edhe nuk do t'ja vlente, me që do mere? Qa ke menduar të bësh tjetër? Sinqerisht që se kam menduar asnjëherë me fjalë çfarë do bëhe në qoftë se nuk do bëj punë tjetër. Për çfarë punë tjetër, çfarë do mendoje? Për punë tjetër? Se dhe, jo, për asnjë lloj pune. Më pëlqen. Më pëlqen puna që kam. A është e lodhshme. Por më pëlqen. Ja vlen? Po shtoj në fund dhe fitimi që ti ke? Me këtë, jo. Mundi, jo, fare. Por është ajo që nga doja nisësh, nga zero, ku do shkosh, po janë këto, po është kjo, me fjalë gjithmonë do bësh një zgjedhje që është më i mira për të gjithë.